Në këtë moment do të shkojmë te Bashkia e Tiranës pasi kolegja Rogova Tunisha ka pranë saj sekretarin përgjithshëm të Partisë së Lirisë, Tedi Blushi. Rogova, përshëndetje. Po Mario, ndodhem me një tjetër eksponent të kësaj proteste dhe protagonist të kësaj proteste ditën e sotme, kam sekretarin e përgjithshëm të Partisë së Lirisë, zotin Tedi Blushi. Si e shikuat protestën dhe pjesëmarrjen ditën e sotme? Pjesëmarrja sigurisht ka qenë masive dhe këtë nuk kanë nevojë për të aprovuar. Besoj e pat ju dhe pan të gjithë qytetarët e Tiranës, por e që është për të evidentuar, është dhuna kriminale e policisë ndaj protestuesve paqësorë, të cilët nuk kanë këputur një lule dhe jo më të kenë ushtuar dhunë ndaj policisë. Këtë kundër të ndodhi me drejtuesit të opozitës, ju pat dhunë edhe ndaj kolegëve tuaj, ju pat dhunë ndaj deputetëve, ndaj eksponentëve të opozitës dhe sigurisht ndaj qytetarëve paqësorë, ndaj grave të moshuara, ndaj grave shtatzana, ndaj fëmijëve, të cilët sot janë helmuar nga kjo narkopolici e cila po tregon edhe një herë që ky regjim kriminal po përdor policinë e pushtetit për të shtypur zemërimin e ligjshëm të qytetarëve, të cilët sot marshuan paqësisht dhe morën në duart e tyre Tiranën për disa orë. Ka pasur provokim nga ana e protestuesve ndaj policisë? Zero provokim, unë theksova, zero provokim, zero tentativë për përplasje me policinë, e kundërta ka ndodhur, ka qenë policia ajo e cila ka provokuar dhunë, sepse qartësisht ka marrë urdhër për të goditur protestuesit, ka marrë urdhër për të dhunuar protestuesit, por sigurisht që kjo dhunë na motivon edhe më shumë për të vijuar qendresën tonë, sepse ne jemi më të vendosur se kur për të vijuar protestat e fuqishme, për të vijuar mosbindjen civile, për të shkurtuar ditët dhe orët këtij narkoregjimi që dëshmoi dhe sot që është një regjim thellësisht kriminal që përdor policinë e shtetit jo për të arrestuar bandat, që përdor policinë e shtetit jo për të luftuar trafikun e drogës, por e përdor policinë për të dhunuar protestuesit paqësorë. Kjo dhunë ndodh vetëm në vende diktatoriale dhe besoj ju i keni precedentet në botën apo kryesisht në Bielorusi edhe në Rusi, kur opozitat trajtohen në këtë formë banditeske, kriminale dhe terroriste nga policët e pushtetit. Ju dhe kolegët tuaj pretendoni se ditën e sotme policia ka qenë më agresive se në protestat e kaluara. Pse mendoni se ndodh kjo qasje e policisë ndaj protestuesve pikërisht sot? Kjo tregon tmerrin e Edi Ramës, i cili e di shumë mirë që po i vjen fundi dhe që do të ketë një fund të të mërshëm si që meriton një anti-shqiptar si Edi Rama, sepse nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Kjo dhunë shproporcionale, kjo dhunë terroriste, kjo dhunë kriminale ndaj qytetarëve të lirë, të cilët kanë gjithë të drejtën të protestojnë për krimet e shëmtuara dhe për vjedhjen e përbilshme që kjo narkoqeveri po bën ndaj tyre. Ndaj e dënoj qartësisht dhunën i bëjtire narkopolicisë të liroj urgentisht protestuesit paqësor që ka arrestuar. Në dinin time janë 10 protestues paqësor të cilët aktualisht janë dërguar në komisariatet e Tiranës, në i bëjthire policisë të liroj protestuesit dhe të mos provokoj më shqiptarët e ndershëm dhe patriotë që do t'i rezervojnë kësaj klike fundin më të tmerrshëm që ajo meriton. Cili do t'jetë qëndrimi juaj, por dhe i opozitës në lidhje me vimin e këtyre protestave dhe çfarë modeli do të ndiqni? Protestat nuk ndalen, mosbindja civile nuk ndalet, ky ortek nuk ka fuqi në botë që ndal. Do vijoni të jeni të shpërndarë në pikat të ndryshme apo do bëni një protest e cila do të tregojë edhe numrat e opozitës? Të gjitha format e një proteste demokratike për të shprehur qartësisht zemërimin e popullit ndaj këtij regjimi që përdor policinë jo për të ruajtur sigurinë dhe rendin publik, por për të dhunuar qytetarët paqësor dhe sigurisht për të garantuar imunitet bandave, trafikantëve dhe gjithë eksponentëve të botës së errët të lidhur qartësisht me qeverinë. Keni një mesazh të fundit për qytetarët? Rezistencë, rezistencë, rezistencë. Fitoria e popullit, fitoria e opozitës, fitoria e shqiptarëve të ndershëm e patriotë është e padiskutuar. Faleminderit. Faleminderit.